Për të shënuar kjo që tha doktor Zyka, një tjetër çështje që dua ta diskutoj me ju ka të bëjë konkretisht me votën e diasporës, po bëhet një luftë e madhe me komisione apo grupe pune në Shqipëri për këtë çështje. A ju pengon juve vota e diasporës, sepse me sa duket qeveria mund të vazhdojë përpara edhe pa të? Jo, dhe zërë, unë për vitës ka thënë me dhime ditë. Dhe duhet të jeni sinqert. Shqipëria ka një diasporë sa 30% e popullsisë, e cila është një potencial i madh ekonomik, fali, njerëzor, kulturor, etj. Etj. Mos futemi pasaj në instrumentat e politikës diplomatike që mund bëjë Shqipëria në përmjet kësaj diaspore. Po për mua kjo është e fundit, se Shqipëria do të ketë shumë kujdes për këtë temë, se do të kujdes në Greqi, në vendet kufitare, sepse aty mund të keq kuptohesh lehtë. Por ama mos të shfryzosh në kuptimin e mirë të fjalës, mos të futesh në punë të diasporë për qëllime kulturore, për qëllime të miqësisë me një vend, etj. Etj. Për ta tërhequr këtë diasporë, e sa është e mundur me investime, me ide, edhe me ardhje njerëzore në Shqipëri, kjo tregon mungesë të politikës së Shqipërisë. Dhe hapi i parë që duhet bërë, përveç ligjit diasporës, si është një ligj shumë i cëvuar, është për thënë që kemi një ligj. E dyta është kjo që thoni jo, që të bëhet pjesëmarrje politike diasporës në jetën e vendit. Këtu duhet të jemi serioz dhe konkret. Unë mendimim ka qenë këtu e 4 vite që merrem me këtë çështje hapur dhe të përshtyp edhe me organizime, që këtu do të kemi një kujdes, sepse diaspora është e madhe dhe mund ndryshojë bilancin politik në Shqipëri. Por të jemi të sinqertë, një person që ka ikur para 30 vjetësh nga Shqipëria nuk ka të përgjegjësi politike që keni ju që jetoni në Shqipëri. Kështu që unë pa tjetër jam për votën e diasporës, por këtu duhet një koeficient se sa duhet peshoj kjo votë e diasporës. Kjo më të rregullohet duke bërë dy dhoma përfaqësimi në parlament, ku dhomën e parë të votoj të gjithë shtetës e shqiptarë, dhe dhomën e dytë pasaj të ketë një koeficient tjetër për të votuar përfaqësuesit e dhomës ose gjithë dhoma parë, që tjetë vota sa më përfaqësuese për ata që janë të angazhuar 100% në jetën politike, ekonomike, kulturore Shqipërisë, do më thëmë për vëndësit. Kështu që kjo çështje duhet parë në thelbë. Në anë tjetër, kam thënë dhe thëmë, asë një partije politike të Shqipëri nuk intereson të hapi këtë temë, sepse nuk e kontrolon dot votën e diasporës, sepse diaspora nuk është në tabelën ose në tavolinën klientelisë të partive politike, hiq diasporën greqi që mundohet partit të kenë në rritin e vetë, mund të ishë në Greqin, në Itali, vëndet e tjera nuk e di se si është këpun, por që do qovë dhej që është në Greqin, për fund do mendoj pak më realisht se sa i keni Shqipëri që jeni ndërvarur me mira mënyra me pushtetin, kështu që njeriu para mbijetesës do mendoj, para votës do mendoj mbijetesën e ti. Në këtë mënyrë dhe për këtë arsye po vonohet vota diasporës. Kështu që nuk është problemi teknik, problemi është politik dhe këtu Shqipëria përsëri po bën një gabim fatal duke mos gjetur instrumentet e duhur për të përthithur energjinë dhe kapitalin e madh të diasporës. Shembujt janë të qartë, është diaspora izraelite që fute, diaspora e Irlandës, diaspora e Indis, për cilat kanë politika shtetërore të qarta nga ana filozofike dhe të detajuara nga ana e veprimit diplomatike dhe njerëzor. Ne nuk i kemi asnjë nga këto. Ne diasporën kemi shikuar kangë valle dhe kostume popullore dhe ktheuni në Shqipëri në verë dhe të fusim në numrin e turistave që vinë në Shqipëri.